Qendra për zhvillimin e rajonit planor të Pologut dhe Oda Ekonomike Macedonis e Macedonisë Veri Perendimore në bashkëpunim e komunat e rajonit të Pologut të përkrahur nga projekti USAID-it për zgjerimin e bizneseve të vogla dhe gisret, ka njësur iniciativën për të reqen e investimeve nga diaspora të tituluar Diaspora Investon. Diaspora është njëri nga burimet më të rëndësishme financiare në rajonin e Pologut, qoftë për mes remitencave ose si që mund të vrejet kove të fundit, interesimit gjithë një e më të math investime nga diaspora. Si do që tjetë, dheri më tani nuk ka pasur ndonjë një përpjekje të përbashkët për të stimuluar dhe njekur investimet nga diaspora, as nga autoritetet lokale e as nga ato qëndrore. Duke pasur parasysh këtë fakt, Komuna e rajonit të Pologut për mes qendrës për zhvillimin e rajonit planor të Pologut dhe në partneritet me odën ekonomike të Macedonis Veri Perendimore dhe projekte në Usaidit për zjerimin e bizneseve të vogla, ka nisur iniciativën për letësimin dhe nëzitjen e këtyre investimeve për informimit të diasporës për mundësit për investime investime në Polok, me qëllim të rritjes së numri të rasteve të sukseshme të investimeve nga diaspora në Polok, investimet të cilët më veçmi janë prezente në numër të math në rajon. Aktiviteti i parë në iniciativën Diaspora Investone është organizimi i dy iftareve në rajonin e Pologut edhe atë një iftar në Tetov i cili do të mbahet më njësë të dy korik, ku do të përfshi komunat e Tetovës, Tearcës, Zhelines, Bogovinës, Bërvenicës dhe Egunovcës, si dhe një iftar tjetër në Gostivari i cili do të mbahet më njësë të katër korik, i cili do të përfshi komunat e Gostivarit, Vrapqishtit dhe Mavrovës si dhe Rostushës. Qëllimi i këtyre iftareve është që kryetarët e komunave të rajonit të Pologut të prezantojnë mundësitë për investime në komunat e tyre përkatës por një kosisht të dëgjojnë edhe përvojën e bizneseve tjera të sukseshme në rajon.